Beniada Nishani ka sjaruar deklaratën e bërë më herët ditën e sotme nga ajo në Instagram për Donaldin dhe Beatrix. Modelja realizoi një intervistë virtuale me ndjekësit e saj duke ju drejtuar pyetjen çfarë ju bën të lumtur. Dikuj shkroi Donald dhe Trixa duke shoqëruar me një zemër të thyer. E menjëhershme ishte edhe përgjigjja e modeles e cila duke ironizuar dyshen, tha fjalët ndjekëse se ti lej rehat. Ku të shkon mendja moj, ku të shkon futja gjumi dhe fli rehat. U shpreh Beniada duke qeshur. Pasi video e saj po interpretoi në mënyra të ndryshme, dikush e ka pyetur: "Nuk e kuptova të qeshurën tënde në pyetësorin që kishte të bënte me Trixën. Është shoqja jote." Beniada ka ndar një video duke sqaruar: "Mund të dukem unë si njeriu që tallet për diçka të tillë? Jo, është thjesht futja gjumit dhe mos e vrit mendjen shumë, sepse ata janë shumë të lumtur dhe Trixa nuk ka nevojë për askënd."